Nga rinumërimi 108 kutive në qarkun e Durrësit, rezultati i zgjedhjeve të 25 prillit nuk ndryshoi nga i që u certifikua më herët nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ishte Lëvizja Socialiste për Integrim që ngriti pretendime mbi rezultatin e zgjedhjeve në këtë qark dhe kërkoi rinumërim në Komisionin e Ankimeve dhe Sanksioneve. Në kutitë e rinumëruara, partitë politike jo vetëm që nuk gjetën vota për të ndryshuar rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit, por rezultoi që për të tre forcat kryesore, në kuti kishte vota më pak se nga ato që u certifikua nga KQZ. Në përfundim të rinumërimit, nga rezultati certifikuar më parë, LSI mori një vot më pak, Partia Socialiste ju hoqën 26 vota, ndërsa Partisë Demokratike 38 vota. Rinumërimi i Durrësit përmbyllë edhe pretendimet e forcave opozitare për rinumërimin e votave, proces që nisi me Beratin, një tjetër qark ku LSI pretendoi, por nuk mundi të merrte vota për të fituar mandatin. Pretendimet e tyre, PD dhe LSI ka nisur t'i depozitojnë në hallkën e fundit ankimore, e cila është Kolegji Zgjedhor, organ që pasi të marrë vendimet e ti, do t'i hapru Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të shpallë rezultatin final, për procesin e 25 prillit.